28 dhjetori është dita 362 e kalendarit Gregorian, kështu që deri në fund të vitit kanë betur edhe 3 dit. Ngjarje 1908. Tërmet në Messina në Sicili, Itali, shkaktoi 75.000 viktima. 1981. Në Norfolk, SBA, u lind Elizabeth Jordan Carr, beba e parë amerikane nga epruveta. Lindje 1856. Lindi Woodruff Wilson, ish presidenti SBA-s. 1922. Lindi Stan Lee, karikaturist nga SBA. 1954. Lindi Denzel Washington, aktor. Vdekje 1650. Vdiq Bartol Kashiq, linguist dhe shkriptar kroat. 1703. Vdiq Mustafa i II, sultan i Perandorisë Osmane. 1925. Vdiq Sergei Yeserin, shkrimtar rus. 1959. Vdiq Ante Pavelić, politikan themelues i lëvizjes ustashe. 1963. Vdiq Paul Hindemith, kompozitor. 1993. Vdiq William L. Shearer, gazetar dhe historian amerikan. 2004. Vdiq Susan Sontag, letrare amerikane.